Qenë muaj klinika kardiokirurgjisë dhe ajo e kardiologjisë invazive janë në funksion 24 orë në ditë. E përkaq kohë, në këto klinika u trajtuan shumë pacient me raste të infraktit dhe stentimit emergjent. Prej momentit kur kemi fillu për me 24 orë, është dikon 385 procedura. E kom fjallin për procedura diagnostike, angiografi koronare, ndërsa për procedura intervente janë 280 procedura intervente. Bekteshi tha se duke i trajtuar rastet e tilla në çdo kohë u kursyen shumë para. Dikon mbi 1 milion euro prej buxhetit janë kursyer brenda kësaj kohe. Në mënyrë indirekte, me siguri përsimet janë të mëdha sidomos të xhepit të pacientit. Të kënaqur me shërbimet e ofruara janë edhe pacientët. Kom pas me bëhet që ta konografin, mirë më ka shku, pagesa s'kom pas. Si pas drejtorit të përgjithshëm të shërbimit spitalor dhe klinik universitar të Kosovës, Bastre Sejdiu, kësi lloj shërbimesh do të ndodhin edhe në klinika tjera. Jemi të shku klinika tjera ku ka lista të gjata të pritjes të jetojmë, të shqeqojmë shkacet. Për klinika ku fakte kanë vetëm një sal, jemi bisedime që të bënë dy ndrime. Mësohet se vetëm në vitin e kaluar janë shpenzuar rreth 2 milion euro për trajtimin e sëmundjeve të kësaj natyre jashtë vendit.